Ndihmoj milionerin e kriptomonedhës Faruk Fatio Zer të Aratisej, por ran në pranga vetë. Edevaldo Haxhiu është arrestuar nga policia shqiptare pas një hetimi të gjatë në kuadër të operacionit Gjurma. 36 vjeçari, banues në Tiranë, mori Ozerin nga aeroporti Rina si defshe u atë. Haxhiu, për të cilin media turke shkruajnë se është nip i presidentit të Federatës Shqiptare të Futbollit Arman Dukës, u arrestua nga policia e Tiranës pak pas mesnatë. Mësohet se ai nuk i ka pranuar akuzat duke thënë se nuk e njihte Faruk Ozerin. Milioneri Ozer u arratis nga Turqia në 20 prill dhe u strehua në Shqipëri bashkë me një server, brenda të cilin mbahen 108 milion dollar në kriptomonedha. Media turke shkruajnë se së fundmi ai u zhvendos në zonën e 21 dhjetorit në Tiranë, ku ka humbur edhe gjurmët. Zyra e kryeprokurorit publik të Anadolit nisi një hetim më 22 prill për Ozer pas një raporti se përdoruesit nuk mund të hynin në llogaritë e tyre në shkëmbimin e parave CryptoThodex dhe se pronari i kompanisë ishte larguar jashtë vendit. Pas kësaj u vërtetua me dokumente se i dyshuari pronari i kompanisë Faruk Fatio Ozer doli jashtë vendit më 20 prill dhe se nuk kishte aktivitet në adresat zyrtare të kompanisë. Ai mashtroi më shumë se 400 mijë njerëz dhe vlera e mashtrimit kap shifrën e 2 miliard dollarëve.